Reshjet e borës kanë përfshirë dhe të tovën me rethin. Komunikacioni zhvillohet në kushtet dimrore përsa i përket pjesës së qytetit. Nga komuna e të tovës thonë se dhe pas reshjeve të borës rrugët janë të kalueshme pasi që ekipet janë në teren dhe po pastrojnë gjithkohën. Brenda qytetit si gjithmonë pastrojnë rrugët me prioritet, si që janë rruga për në spitalin e të tovës, policia, shkolla e kështu me rath. Edhepse rrugët janë të kalueshme, me apelohet për më shumë kujdes. Nuk ka pengesa, gjitha rrugët janë të kalueshme. Ekipet e komunës së Tetovës janë në terren për të pastruar rrugët pas rreshjeve të borës. Është intervenuar në gjithë territorin e komunës së Tetovës në Malsi dhe në qytet për t'ju siguruar qytetarëve qarkullim të lirë dhe pa pengesa. Gjithashtu bëjmë thirrje deri tek qytetarët që të vozisin me kujdes dhe të respektojnë rregullat e komunikacionit. Situata për momentin është stabile dhe ne po e monitorojmë në çdo moment, thuhet në njoftimin e komunës së Tetovës. Por edhe për skajkë saj situata paracitet e vështirë në vendbanime të malsisë të të tovës, pre atje banorët janë ankuar se rrugët janë vështirë të kalueshme, respektivisht. Vështirësi është hasur në rrugën në hyrje të fshati Qipkovic, që litë fshatrat Brodec, Veshall dhe fshatin Bozovc. Nga komuna e të tovës, insistojnë se është intervenuar në rrugët e malsisë të tovës dhe pritet sërish të pastrohen. Më vështirë situata paracitet në rrugët e brendshme në fshatra, sidomos në fshatin Selc, por dhe në vend tjera.